Gjendet i vdekur brenda makinës shqiptari në Itali. Një shqiptar 24 vjeçar është gjetur i vdekur në makinën e tij në Itali. Sipas mediave italiane, ngjarja ka ndodhur një ditë më parë. Makina e të riut ishte parkuar në San Dona di Piave, ndërsa mësohet se shqiptari jetonte në zonën e Pordenonës. Sipas hetimeve të para nga policia, vdekja mund të jetë shkaktuar nga një mbidozë droge. Djali shqiptar nuk ka patur asnjë precedent të mëparshëm.